Dion. Oh. Montferrand. Fatiri. Spani ju përshëndes ju dhe gjithë stafin mbështetës të medjave të tuaja dhe përmesimisht gjithë bashkëqytetarët të të enjtë pas dite. Dua shkurtimisht të bëj një paraqitje të disa çështjeve kryesore të cilat kanë qenë në qendër të vëmendjes së qytetarëve, por dhe të opozitës kohë të fundit, dhe pastaj jam i gatshëm të marr pyetje nga ju për këto tema dhe çdo temë tjetër me interes për situatën vend. Të dhënat e fundit tregojnë një zgjerim të hartës të infektuarve duke u shtrirë edhe në Kukës edhe Mallakastër. Fatkeqësisht vetëm sot kemi 6 anëtarë personelit mjekësor të infektuar. Kjo sjellë një herë vëmendje domosdoshmërinë e rritjes eksponenciale të testimit, pra ndryshimin kryekut të strategjisë ndjekur deri tani me testimin, duke nisur me testimin për stafet mjekësore praktik që po ndiqet masivisht në çdo vend, dhe po kështu me gjithë punojnës të vijës parë, qofshin të atë sektorit publik, punojnës të policisë, forcave të armatosura që mbështesin policinë në terren, të administratës që është shërbim qytetarëve, por dhe të atyre që konsiderohen de facto vijë parë edhe pse nuk i përkasin sektorit publik, si që janë furnitorët, kamionistët, njerëzit të cilët, qytetarët të cilët punojnë në shërbim të tregtisë, të supermarketave, të tregjeve, kështu me radhë. Testimi dhe prekja e situatës në gjithë thellësinë e saj do të na jap shifrat sakta dhe për masat e vërteta të infeksionit, dhe duke patur këto shifra sakta do ta kemi të mundur të menaxhojmë situatën në vazhdim. Në vlerësimin tonë, gjurmimi gjithë kontakteve të personave të konfirmuar me COVID-19 dhe testimi tyre, testimi dhe kontroli periodik i stafit mjekësor dhe punojësve të policisë dhe punojësve të tjerë që janë kontakt përditshëm, nuk po bëhet në masë të duhur dhe duhet kthehet urgjentisht në një prioritet absolut të autoriteteve, duke nisur me ndryshimin kryekut të përqasjes deri tanishme. Kërkesës tonë për afër 3 javësh për një përqasje të re sa i përket testimit, janë bashkëngjitur edhe zërë të rëndësishëm të ekspertëve kombëtar, madje edhe zëra brenda mazhorancës, ndaj duat përsëri sot qëndrimin tonë të vazhdueshëm, por i cili për fat keq deri tani nuk ka patur vëmendjen e duhur nga autoritetet për të ndryshuar më njëherë strategjinë për testimin. Të dashur qytetar, në qoftë se kjo strategji nuk ndryshon, në qoftë se ne vazhdojmë të prekim vetëm sipërfaqen e problemit, pra vetëm majën e icebergut, atëherë do ta kemi shumë të vështirë që ta drejtojmë vendin drejt hapjes, që të japim fund hap pas hapi qëndrimit të detyruar nëpër shtëpi, dhe po kështu të japim fund hap pas hapi mbylljes ekonomisë. Është e pamundur që njerëzit mbahen në shtëpi pa plan për të garantuar daljen e tyre graduale, dhe është e pamundur të kemi një plan tillë me nivelin aktual të testimeve, i cili, siç kemi treguar në vimësi, është shumë më i ulët se sa i vendeve fqinj, dhe përbën kështu pengesën e parë të madhe për qeverinë dhe për këto tjetër që të hartojë një plan dhe të zbatojë një plan për daljen nga kjo situatë. Sa i përket pasojave që kjo ka, jo vetëm të qytetarët, por dhe të stafet mjekësore, kam qenë dhe jam fare i qartë. Në qoftë se ne lejojmë infektimin e mjekëve dhe të infermierëve, jo vetëm shtojmë rrezikun e një infektimi masiv përmes tyre, por po kështu dobësojmë edhe të vetmen vijë mbrojtëse që ka sot shoqëria midis pandemisë dhe infeksionit, që është pikërisht pra shëndetësia, stafi shëndetësor. Prandaj prioritet absolut duhet të jetë procesi gjurmimi të rasteve të infeksionit, historia tyre dhe zinxhiri i kontakteve. Në këtë drejtim, pushteti vendor ka qenë dhe mbetet jashtë loje. Në kërkesa jonë e parashtruar dhe institucionalisht si opozit, është që menjëherë në bazë dhe të ligjeve në fuqi të normohet përmes një vendimit Këshillit të Ministrave angazhimi total i pushtetit vendor së bashku me institucionet e shëndetit publik në zonë për të bërë të mundur gjurmimin dhe izolimin e gjithë rasteve të infeksionit, pa cilin karantina do të ketë fare pak kuptim ose nuk do të ketë kuptim, ndërsa dalja nga karantina do të bëhet e vështirë ose e rrezikshme. Ky proces kërkon po kështu protokolle të qarta për zbatim nga njerëzit në terren, të cilat duhet të sigurohen natyrisht nga Ministria e Shëndetësisë dhe nga Komiteti Ndërministror i Emergjencave dhe institucionet e tjera qendrore. Duhet përsërisë edhe një herë thirrjen për pajisjet
mbrojtëse për të gjithë vijën e parë, duke nisur me personelin shëndetësor, bëhet fjalë për veshje speciale, për masat mbrojtëse, të cilat janë siguruara deri tani në spitalet COVID, por që nuk duhet mungojnë në të gjithë zinxhirin e shërbimit shëndetësor, në veçanti në kushtet ku edhe pas insistimit ton, qeveria ka vendosur të angazhoj shërbimin parësor, që është domosdoshëm për të mos lejuar akumulimin e rasteve të infeksionit dhe zbrazin e gjithë shkaje pranë spitaleve COVID. Tani duhet vite një problem tjetër i madh, i cili vazhdon të bëhet çdo ditë më i madh, çdo orë më i madh, dhe ky është problemi i sigurimeve të mjeteve të jetesës për gjithë njerëzit nevojë dhe sigurimi i mjeteve për të garantuar që ekonomia shqiptare mos të kalojë në një koma totale. Efekti social që kjo krizë ka shkaktuar është jashtëzakonisht i madh. Pamjet që na shfaqen nëpër ekranet e mediave janë shqetësuese dhe dhimbshme. Qytetarë në pamundësi të mëdha ekonomike, të cilët çdo ditë humbin veten e tyre të punës, janë një pasiguri të shtuar dhe një ngarkesë psikologjike dhe stres që sa vjen e rritet. 5 javë pas krizës, duhej që familjet nevojtë kishin marrë jo një, po 2 apo më shumë paketa ushqimore. Në fakt, jemi në një situatë kur mijëra e mijëra familje në nevojë ekstreme që nuk kanë asnjë mundësi tjetër mbijetese, nuk janë kontaktuar fare, nuk kanë marrë as paketa ushqimore dhe as ndihma financiare. Pranë opozitës, pranë medjave, për ditë po rritet volumi i ankesave të qytetarëve të cilët nuk marrin asnjë lloj përkrahje, asnjë lloj ndihme dhe as përgjigje kur e kërkojnë këtë. Ndaj u bëi thirrje autoriteteve që pa humbur kohë marrin masa për të shkëndar të paktën ndihmën e akorduar në paketën e parë. Kjo duhet bërë në mënyrë transparente, duke bërë të ditur listën e personave që e kanë përfituar, ku çdo kush, çdo qytetar të marrë vesh nëse janë apo jo përfitues, dhe të mos përplasen në përzyra të mbytur nga stresi, nga dëshpërimi dhe nga pamundësia. Transparenca do të na japë mundësinë të shohim kush ka përfituar dhe të shmangim po kështu abuzimet për cilat ankesat nuk janë të pakta disa prej tyre të faktuara tashmë nga media. Ditën e hënë është lançuar publikisht paketa dytë, sot është dita e njëjtë dhe ende nuk kemi detaje zyrtare rreth kësaj pakete. Kërkoj që më njëherë aktet administrative të vënë lëvizje dhe paketën e dytë, sepse paketat që mbeten lehtë dhe nuk zbatohen, as nuk hajnë, as nuk pijen dhe as nuk i vinë ndihmë njerëzve. Natyrisht përshëndes ndihmën për punonjësit që janë larguar nga puna gjatë pandemisë, por duhet të theksoj se përqasja e paketës dytë dhe vonesa në nxjerrjen e saj ka nxjerrë në pa një problem, duke qenë të vonuar në mbështetjen që duhet të jepni biznesit, tani në vend që të mbështesim vazhdimin apo mbajtjen hapur të bizneseve dhe mbajtjen e marrëdhënies punës që këto biznese kanë me të punësuarit, pra në vend që të bëjmë gjithçka që mos ketë largime nga puna, në vend që të kemi këtë synim strategjik përmes masave mbështetëse, po inkurajojmë kundërtën. Synimi ynë duhet të jetë dhe duhet të shpallet që masat mbështetëse përmes financimit dhe përmes lehtësive fiskale të mundësojnë që biznesi mos detyrohet të largoj punonjësit nga puna. Në qofë se pas krizës, 5 javë pas krizës, shpallet, si që shpallur në deklaratën e të hënës, se do të paguen punonjësit e larguar apo të pezulluar nga puna, kjo duke si një thirrje cinike për të thënë biznesit privat që të pushojnë njerëz nga puna, sepse vetëm kështu punonjësit mund të përfitojnë nga ndihma shtetërore, ndërkohë që po i mbajtën në punë, paguaj vetë, edhe nëse nuk e përballon dot shpenzimin, pra është një thirrje qartë për falimentim. Kjo përqasje nuk e ndihmon ruajtjen e vendeve të punës dhe nuk ndihmon për të mbajtur lart konsumin e përgjithshëm. Përkundrazi, është një qasje e cila dëmton biznesin, dëmton punëmarrësit e larguar dhe dëmton konsumin. Pa u zgjatur më tej në këto tre çështje kryesore jetike, pra testimet, si një vendimarrje strategjike, politike dhe aspekt teknike që shtron rrugën për t'i dhënë njerëzve qartësinë që meritojnë, se sa do të zgjas karantina, për t'i dhënë shqiptarëve që kanë bërë sakrificën çmimin e merituar të kësaj karantine, që do të thotë sigurinë e daljes hap pas hapi gradualisht nga karantina pa një rrezik të shtuar të kontaminimit të infeksionit, testimet mbeten problemi kryesor. Betejë natyrisht është me virusin.
Beteja është me pasojat e virusit. Beteja nuk është me njerëzit. Virusi luftohet, njerëzit ndihmohen. Qeveria nuk po bën mjaftueshëm dhe shpesh po lë përshtypjen sikur po lufton njerëzit. Propozimet janë sporadike, janë të pastudiuara dhe efekti për të parandaluar rënien në ekonominë e gjithë secilit dhe në ekonominë kombëtare është deri tani pothuajse i pandjeshëm. Këto masa janë një seri masash dhe jo një plan as për daljen nga kriza dhe as për përballjen me sukses plot të pasojave të krizës. Akoma nuk e dim nëse qeveria ka një plan tillë, nëse ka një strategji për daljen nga karantina, për sistemin shëndetësor, për testimet, për periudhën e tranzicionit derisa të gjendet vaksina. Nëse e ka, i përsëris thirrjen për herë të dytë brenda 24 orëve që ta bëja të publik. Transparenca mbetet një problem i madh. Të gjithë përpiqemi të analizojmë mbi fakte gjysmake, sepse nuk thuhet e vërteta. Ka një frikë nga shifrat, ka një frikë nga e vërteta. Por ka po kështu një shprehje. Vetëm e vërteta do të na çlirojë. Vendi ka nevojë për një plan dhe për një strategji që do t'i mundsojë njerëzit ka përcjellje të gjendjet vështirë ekonomike dhe t'i kthehen sërish punës aty ku munden, normalitetit apo shanseve dhe mundësive për normalitet. Pa planin e duhur, njerëzit do të vazhdojnë të gjenden për një kohë gjatë në këtë situatë dhe ekonomia jonë brisht do të vazhdojë të fundoset. Ja kam kërkuar dhe ja përsëris këtë kërkesë kryeministrit të qeverisë publikisht, që të rrisë urgjentisht ndihmën financiare për njerëzit, të ndryshojë buxhetin dhe të rrisë fondin e emergjencës, sepse akoma nuk jemi as në nivelin e Kosovës. Koha nuk pret. Jam i hapur për pyetjet tuaja. Zoti Basha. Ju dëgjoj. Lëndis Mitra, Televizioni Klan. Gjatë ditës sotme në parlament është miratuar, janë miratuar një sërë amendimesh në lidhje me ashpërsimet në kodin penal. Si shikoni ju këto propozimet bëra nga majoranca që në fakt morën në konsiderat dhe një sërë masash buset propozuar në herët edhe në mbledhjen e ditës së djeshme të Këshillit të Sigurisë Kombëtare nga ana e presidentit Kubir Meta, që u paraqitë në formën e një drafti përpara nisjes së seancës konvencionale. Pyetja e parë. Ajo që dua të them është se për ne një pjesë e mirë e propozimeve nuk kanë qenë nevojshme. Qeveria ka përforcuar me dënime administrative relativisht të rënda parandalimin e shkeljeve të rregullave të karantinës dhe në gjykimin tonë e gjitha kjo ka qenë e mjaftueshme me përjashtim të rastit të një personi mbartës të infeksionit i cili me vedije shkel rregullat e karantinimit detyrueshëm dhe me vedije rrezikon shëndetin e një bashkëqytetari apo bashkëqytetarëve të tjerë. Hiq këtë parashikim siç e bëra ditur edhe institucionalisht, ne nuk e mbështesim pjesën tjetër të përqasjes, sepse le të marrim një shembull konkret, nëse një qytetar ka dalë për 90 minutëshin dhe është në minutin e 95 apo ka dalë për të marrë buk dhe nuk ka marrë dot lejen tek i Albania, për raste të tilla masat administrative që janë shpallur janë mëse të mjaftueshme dhe nuk ka nevojë për masa të tjera më të rënda. Megjithatë, thelbi i asaj që thash më sipër qëndron edhe për ndryshimet e propozuara dhe të votuara sot në parlament, të cilat natyrisht do t'i nështronin dhe gjykimit nga institucioni presidentit, i cili tashmë i ka bërë qata pikpamjet e tij. Beteja nuk është me njerëzit, beteja është me virusin. Virusi luftohet. Pasojat që ka sjell pandemia në ekonomi dhe tek familjet nevojë dhe tek njerëzit nevojë luftohen, njerëzit ndihmohen. Dhe pyetja e dytë, zoti Basha, a zhvilluar me tension apo ka pasur debate në mbledhjen e djeshme të Këshillit të Sigurisë Kombëtare nga ana juaj me kryeministrin Rama dhe çfarë keni kuptuar konkretisht atje?
Nuk kam asnjë koment për mbledhjen e Këshillit të Sigurisë Kombëtare, sepse gjithë e dini që mbledhja e Këshillit të Sigurisë Kombëtare zhvillohet sipas rregullave të përcaktuara në ligj. Por mund të pyesni lirisht për gjitha qëndrimet e mia, të cilat i kam publike, i kam institucionale dhe i kam komunikuar edhe në nivel të drejtë për drejtë me përfaqësuesit dhe autoritetet. Zoti Basha, përshëndetje, Osman Stafa, News 24. Zoti Basha, ju folet pak më herët për paketat e ndërmarra nga qeveria për të ardhmë mundim si qytetarëve, të cilët janë vështirësi apo edhe bizneseve, të cilët do ta themi që po kalojnë këto vështira. A mendoni ju se këto dy paketa, më ndajsa çfarë është publikuar deri tani dhe janë shtrëbuar, janë të mjaftueshme? E thëm kjo duke pasur edhe parasysh kushtet ekonomike që ndodhin në Shqipëri dhe mundësitë. Më falni, përsëriteni fjalën e fundit. Duke pasur parasysh edhe kushtet të cilat, pra kushtet ekonomike të Keni një problem duket me audion. Po ju përgjigjem për më dëgjoni? Po. Pra, pyetja që mora unë është nëse paketat janë mjaftueshme. Po. Në volumin financiar janë pamjaftueshme. Janë 2/3 e paketës parë të Kosovës. Në mënyrën se si trajtojmë problemet e qytetarëve janë pamjaftueshme. Në qoftë se e marrim të mirëqenë paketën e dytë, që deri në këtë moment që flasim nuk e di të jetë bërë efektive, pra nuk kemi një akt qeveritar, një akt ligjor, zyrtar, shtetëror që e vënë lëvizje paketën e dytë, por në qoftë se e marrim të mirëqenë, prapë se prapë në totalitet trajtojnë më pak se 10% të popullatës e cila ndodhet në probleme të thella ekonomike për shkak të pandemisë. Dhe këtu bëhet fjalë për të papunët, bëhet fjalë për njerëzit në asistencë sociale, bëhet fjalë për ata që janë në shtrëngesë totale ekonomike, por nuk e përfitojnë asistencën sociale, bëhet fjalë për të vetpunësuarit që kanë humbur xhiron, kanë humbur të ardhurat për shkak të mbylljes biznesit, bëhet fjalë për të punësuarit në biznese që po kështu ose janë mbyllur për shkak të masave, ose edhe nëse kanë qëndruar të hapur, nuk kanë përfituar asgjë, nuk kanë fituar asgjë për shkak të rënies konsumit. Pra, pasojat e krizës janë ndjerë në një spektër shumë të gjerë, ndërsa ndihma në letër, pra vendimet, e japin ndihmën me pikatore dhe me vonesë. Sipas të dhënave tona, nuk bëhen as 10.000 që kanë marrë deri tani ndihmën financiare të paketës së parë. Paketa e dytë vetëm është shpallur dhe akoma nuk është vënë lëvizje. Sot, 5 javë pasi ka filluar zyrtarisht edhe regjimi i distancimit social dhe i karantinimit de facto, jemi jashtëzakonisht vonë dhe pasojat po ndihen, dhimbja po ndihet në çdo familje. Prandaj përgjigjja e shkurtër është jo. Të dyja paketat nuk janë mjaftueshme dhe zbatimi i dy paketave lë shumë për dëshiruar. E para akoma nuk është zbatuar, e dyta akoma nuk është zbardhur. Kjo është të mbushësh njerëzit me lukë bosh. Po me lukë bosh nuk mbushet as bargu voglushve, as gjepat e të papunve, as truesat e të pamundurve. Ndaj, donë se deri sot kam adoptuar një përqasje pa diskutim, presioni publik dhe me qëllim vetësimin e qeverisë, sot duhet ta them fare qartë. Situata ku ndodhemi është e pa precedent në raport me çdo vend tjetër të rajonit. Dhe kjo është përgjegjësi totalisht e qeverisë, e cila akoma nuk ka shpalosur çfarë plani, çfarë strategjie, çfarë përqasje ka, por shpall masa sporadike të cilat nuk zbatohen. Ka ardhur koha të jepet fund kësaj përqasje. Kam bërë thirrje dhe kam këshilluar edhe institucionalisht autoritetet të japin fund kësaj përqasje që i rendin pas krizës, apo shpallin masa televizive të cilat nuk kthehen asnjëherë në lek apo në ushqime apo në mbështetje për njerëzit nevojë apo në siguri dhe mbështetje për biznesin dhe urgjentisht të mbyllin apo të ngushtojnë hendekun midis fjalëve dhe veprave. Zoti Basha, Eugjin Mustafa Raja, BC News. Kryeministri Rama nga foltori e parlamentit sot u shpreh se falmasave të marra nga qeveria ti u shmang një tragjedi e madhe sipas
duke referuar asaj që tha kryeministri, duke theksuar se ekspertët e tij në projeksionin që ata kishin bërë për përhapjen e virusit parashikonin rreth 2800 të vdekur. Ju keni ngritur që në fillim një task force në Partinë Demokratike. A kishin ekspertët tuaj një parashikim të për masave që mund të kishte virusi në vendin tonë? Duhet përsëris atë që ju thash, që pa transparencë të gjithë përpiqemi të analizojmë gjysmë fakte dhe gjysmë të vërteta. Analiza më e plot e asaj që është shpallur sot nga kryeministin në parlament ka ardhur për fat mirë nga media. Eugene ka ardhur nga një media ku më duket ke shërbyer më parë dhe nga një koleg i juaj që quhet Redi Gjuzi, sepse nuk duhet marrë meritat as të gazetarëve, as të ekspertëve të shoqërisë civile, natyrisht ne kemi departamentet tona të cilat bëjnë kalkulimet e tyre. Por më lejoni të citoj fjalë për fjalë këto kalkulime, të cilat sipas një vlerësimi paraprake nga ekspertët ton rezultojnë tërësisht të sakta. Sa i përket shifrës parë të 18.000 vdekurve që u tha, nëse nuk do të merreshin masat ekstreme, që sipas kryeministit kanë dalë nga ekspertë pavarur. I bie që po ta marrim në raport me popullsinë, të marrim Suedin që është vend pa karantinë, ka sot 119 vdekur për 1 milion banor. Pra, në qofë se Shqipëria nuk do të kishte marrë asë një loj mase, atëherë do të kishte, në qofë se do të kishte 18.000 vdekur si që u pretendua, atëherë i binte të kishte 6.254 vdekur për 1 milion banor. Mora këtë shembul, po njësoj si dhe shembujt e tjerë, kjo të regon se ajo që është thënë sot parlament është tërsisht e pavërtetë. Tani është humbje kohë për mua, është humbje kohë për ju, është humbje kohë për qytetarët, vazhdojmë bëjmë komentet të atyre që janë gjysmë të vërteta, të pavërteta, qofshin këto të rekomanduara nga ekspert pavarur kryeministrit, apo të rekomanduara nga në mënyrë jo të vërtet nga vetë autoritetet. Prandaj thirrja ime është jepet fund mungesës transparencës. Transparenca nuk është problemi, e vërteta nuk është problemi, e vërteta është mënyra e vetme për të menaxhuar situatën sot dhe për të ndërtuar një urë dalëse nga kjo situatë. Nuk mund të mbajmë njerëzit pafundësisht në shtëpi pa plan. I kemi kërkuar një sakrificë, një javë, dy javë, tre javë, katër javë, pesë javë. Në qoftë se duhet ja kërkojmë edhe një javë tjetër, edhe dy javë tjera, edhe tre javë tjera, duhet ja shpjegojmë pse ja kërkojmë të sakrificë. Dhe këtë pse as unë, as kryeministri, as kush nuk mund ta di për sa kohë që testimet mbahen në këtë nivel. Prandaj hapi i parë është ndryshimi tërësori për qasjes me testimet. Rritja në mënyrë eksponenciale të testimeve do t'i japë qeverisë në radhë parë instrumentin e të vërtetës, e transparencës me atë që po ndodh, mbi bazë të cilës pastaj mund të marrë masa për shtrëngimin apo për lirimin e masave, duke mos rrezikuar jetën e njerëzve, por edhe duke vlerësuar sakrificën. Sepse ti kërkosh njerëzve të mbajnë bizneset mbyllur dhe të rrinë në shtëpi pa një plan, kjo është papërgjegjshmëri. Papërgjegjshmëri e cila 2 dhe 3 fishohet kur ti nga njëra anë merr masa shtrënguese, por nga ana tjetër masat ndihmuese i ke në nivelin më të ulët në Europë dhe më të ulët në rajon edhe në krahasim, siç e thash, me vendet fqinj, duke përfshirë këtu Kosovën apo Maqedoninë e Veriut. Zoti Basha. Zoti Basha e Veres dhe Radio Televizioni Ora. A mendoni se u deshën dy momente të fatkeqësisë natyrore, përmendjen e 26 nëntorit, por edhe pandemi në këto momente, jo për politikë, por për të nxjerrur në pa dy gabime të Partisë Demokratike. E para, dalja nga parlamenti ku nuk ju jep ju mundësinë pra që të propozoni konkretisht dhe të amendoni konkretisht qoftë ndryshimin buxhet apo qoftë edhe për sa i përket ndryshimeve të kodit penal, dhe e dyta braktisja e autoritetit vendor, pra braktisja e bashkive, duke do të ju kisha dhënë mundësi pra në qoftë se ju do të ishit pjesë e pushtetit vendor për të zbutur sa të pak apo për të ndihmuar sa të pak qytetarët me ato instrumenta që ka pushtetit vendor në dorë. Faleminderit. E para nuk qëndron, sepse për çdo rast që ne kemi bërë propozime dhe amendime në parlament, kur ishim parlament, ju e dini fare mirë që në ato nuk janë marrë parasysh, pra nuk ishte asnjë garanci që do të veprojë ndryshe. E dyta nuk qëndron sepse pushteti vendor në tërësi është lënë jashtë loje dhe kjo është një nga kërkesat e mia që pushteti vendor të angazhohet në procesin e gjurmim izolimit rasteve.
dhe e treta nuk qëndron sepse në mas të madhe ajo që është adoptuar në letër nga qeveria, ndonëse me 2 apo 4 javë vones, është ajo që është propozuar nga opozita e bashkuar, nga Partia Demokratike dhe nga ekspertët tanë. Tani sfida është që të zbatohet. Mos zbatimi i saj, po sjell një kosto shumë të lartë dhe të përditshme për jetën e qytetarëve shqiptar. Zoti Basha, përshëndetje, Rovena Cerka, TVT. Ju theksuat se është shumë e rëndësishme që të mos i largohen më shumë qytetarë nga puna për shkak të përhapjes së COVID-19. A e ka Partia Demokratike një panoramë të shkarkimeve nga puna, pra se ku janë bërë shkarkimet dhe mbi procesin e skualifikimit për pagën e luftës, pyetja e parë? Nuk ka pag lufte, ka pag mbijetese. Dhe ajo pag mbijetese sot është në një nivel të mjerueshëm. Po ta mbledhim total, është 8.000 lekë të reja për marsin, 16.000 lekë të reja për prillin dhe 16.000 lekë të reja për majin. Në qoftë se i vendosim kundër këtyre shumave, pagesat normale të një familje me 4 veta për energjinë elektrike, për ujin e pishëm dhe shpenzimet tjera pa hyrë në shportën ushqimore, e kuptoni që bëhet fjalë për një pagë mbijetese që nuk siguron mbijetesën. Tani të marrim shumën e vendosur në dispozicion dhe ta shikojmë se për sa familje apo për sa persona është destinuar kjo shumë. Thënë me fjalë tjera, sa njerëz mund të përfitojnë realisht nga kjo paketë? Asnjë e 10-ta e tyre që janë nevojë. Numri personave të cilët bizneset detyrojnë që u shkëpusin kontratat e punës, rritet nga dita dita, nga dita në ditë. Dhe kjo vjen si pasoj e vonesës dhe e mosveprimit në raport me masat që ne propozuar me 11 mars. Në qovë se masat e propozuar me 11 mars do ishin adoptuar pa vonesë, të paktën në të njëti moment që ja adoptoj dhe qeveria e Republikës Kosovës. Dhe bizneseve do ishte dhenë siguria e mbështetjes për këta njerës, edhe në kushtet e rënjës së konsumit, e rënjës gjiros, e rënjës fitimit, atëherë këta njerëz do ishin akoma të punësuar. Dhe atëherë të tre palët në këtë problem do të ishin fituara. Ose nuk do të humnin kaq shumë. Vetë punonjësit do ishin akoma në marrëdhënie pune, por të subvencionuar përmes punëdhënësit. Punëdhënësi, pra biznesi, do kishte një siguri për të mbështetur dhe vetë shteti, shoqëria e përfaqësuar përmes shtetit dhe buxhetit të shtetit, do kishte garancinë e vazhdimit të një marrëdhënie e cila në kushte normaliteti përsëri sjell benefitin në buxhetin e shtetit, siç janë pagesat e sigurimeve shoqërore e pagesa të tjera në eventualitetin e daljes nga kriza. Në fakt kemi një situatë ku kemi tre humbës. Kemi humbës të mëdhenj. Të gjithë ata që bizneset janë detyruar t'i largojnë nga puna dhe vazhdojnë t'i largojnë nga puna. Kemi humbës vet bizneset të cilët në kushte të tilla pasigurie vazhdojnë e zhytën gjithmonë më thellë në spirale. Dhe kemi humbës edhe vetë shtetin si përfaqësues i interesave të shoqërisë. Prandaj them që jemi pa plan, jemi pa strategji. Vazhdojmë të ecim me sy mbyllurazi, ti improvisojmë dhe kjo është e pafalshme. Nuk është dita 5. Është java e 5. Dhe volumi i fjalëve te kalon qindra herë volumin e veprimeve. Na duhet urgjentisht plan, strategji dhe transparencë për planin që ka qeveria dhe ne si opozitë kemi bërë punën tonë publikisht. Kemi shpallur propozimet tona për këtë plan, institucionalisht, ja kemi vënë në dispozicion, në kuadrin e 2 mbledhjeve të Këshillit të Sigurisë Kombëtare, dhe tani nuk ka çfarë të presim më. Çdo ditë, çdo orë që kalon, sjell më shumë dhimbje, më shumë largime nga puna, e kështu me radhë. Dhe së fundi duhet marrë një shembull. Në Kosovë, qeveria vendosi që për punonjësit, të cilët janë në zezë, të amnistojë biznesin duke i lënë mundësinë që t'i deklaroj këta punonjës, edhe pse ata kanë qenë në zezë, pra pa penalizuar punë marsin apo punë dhënësin. Kjo është përqasja e cira i ndimon të gjithë. Ndimon qytetarin, të punësuarin, ndimon punë dhënësin, biznesin, ndimon shoqërin. Dhe është pjesë e një përqasje, e një strategjie, e cila ka për qëllim të zbus pasojat e Covidit dhe të nis me hapa të sigurt daljen nga situata. Në Shqipëri na mungojnë të dyja. Na mungon edhe vizioni për të dalë nga kjo situatë. Dhe këtu problemi kryesor, prandaj kemi 3 javë që insistojmë ditë për ditë, 5 herë në ditë është mungesa testimeve.
Sepse në qofë se e bëj një krasim me një zjarë që ka rënë diku, si mund të shuash zjarin pa e ditur se ku e ketë amam zjarin? Si mund të shuash zjarin për të përdorur metaforën e drejtorit përgjithshëm të OBSH-s, kur zjarë fiksi ka sytë mbyllura? Pra ndaj të anduhet një strategji dalje nga kjo situatë, e cila t'i ketë të tre komponentet të qartë dhe të zbatushëm, dhe të zbatuar, jo thjesht në letër. Rritja testimeve, që na jep mundësinë të vendosim se çfarë masash mund të marrim dhe çfarë efekti kanë këto masa, mbështetja urgjente e familjeve në nevojë, jo me fjalë, apo me VKM që nuk zbatohen, apo me pako ushqimore imagjinare, por me vepra, dhe mbështetja e ekonomisë e biznesit, duke konsideruar punëdhënës, duke konsideruar punëdhënës dhe taksa pagues potencial, jo duke përdorur terminologji të dala boje e duke i sulmuar, por duke i dhënë garanci dhe duke i konsultuar. Pyetja e dytë me datë 7 prill, Selia Bluc ka denoncuar qeverinë për tenderat sekret dhe pajisje të ushqimore. Pse nuk keni reaguar që në momentin e parë që është bërë botimin fletore nxitare dhe cilat janë konkretisht nenet e kushtetutës apo të ligjit që janë shkelur? I keni në deklaratat për shtyp Partisë Demokratike dhe Partia Demokratike ka reaguar në momentin e parë që është bërë e ditur publikisht. Zoti Basha, për parë. Herman Rizaj nga Shtyri Televizion. Zoti Rama ka deklaruar se vendi mund të dalë në fund të majit nga kjo fazë e parë. Ndërkohë ju deklaroni se situata ekonomike në vend është shumë e vështirë, ka familje në nevojë që ka nevojë për ushqim, por edhe për ndihmë ekonomike. Ju Zoti Basha, kur mendoni se Shqipëria duhet dalë nga ky izolim total, pasi kemi rritje të fashë orare deri në orën 17:30, por kemi izolim në fundjavë. Dhe kam një pyetje të dytë. Kush flet për momentin kur duhet dalë Shqipëria nga kjo situatë, ose duhet na tregoj autoritetin ku mbështetet, ose ja fut kot. Dhe unë nuk kam ndërmend të ja fus kot, as para jush, as para qytetarëve shqiptar. Ne nuk mund ta themi sot se çfarë rrjedhe do të ketë pandemia. Ne mund ta themi me një farë projektimi, në qoftë se do të kishim mjaftueshëm testime, që do të na tregonin për masat e vërteta të infeksionit. Shikoni, para 4 ditësh keni patur antar të majorancës të cilët kanë pranuar publikisht se infeksioni është disa herë më i madh, 4 herë, 7 herë, 10 herë, nuk e dim. Që do të thotë që numri i infektuarve është më i madh se numri zyrtar, që do të thotë padyshim që edhe numri i viktimave është më i madh se numri zyrtar. Që do të thotë që numri i mbarxhve potencialisht në kontakt me qytetarët pa infektuar është më i madh. Dhe mënyra vetëm për ta frenuar këtë është që mbarxhit të izolojmë nga personat e shëndosh. Në qoftë se një person i infektuar vazhdon të infektojë dy persona, atëherë pandemia do të vazhdojë të zgjerohet. Dhe problemi kryesor që do të kemi është që ata që do të kenë nevojë pastaj për kurim, nëse do të kemi mjaftueshëm kapacitete në dy spitalet COVID apo në çfarëdo tjetër spitali apo pavioni që mund të na duhet, në qoftë se fluksi me cilin duhet të përballemi është shumë më i lartë. E pra që ti dinë gjitha këto nga pikpamja shëndetësore, duhet urgjentisht të rrisim numrin e testimeve. Shqipërisë i duhet një numër shumë më i madh testimesh se ky që po kryen sot. I duhet një strategji e re për testimet si pjesë e një strategjie për daljen nga kjo situatë. Nuk mund planifikosh të dalësh, siç e thash edhe më parë, nga një zjarr i madh me sytë mbyllur dhe pa ditur ku i ke vatrat e zjarrit. Nga ana tjetër, nuk mund të kërkosh qytetarëve që qëndrojnë pafundësisht në shtëpi pa organizuar një plan dalje nga kjo situatë. Dhe hapi parë i planit daljes nga situata është rritja e numrit testimeve. Pyetja e dytë është, a ka Partia Demokratike dhe opozita një strategji, pasi jemi në prag të sezonit turistik, por kemi dëgjuar një deklaratë të ministrit Losit, si një bëri me dije ditën e djeshme, se do të kenë një plan për të shkuar në plazh duke aplikuar në platformën një Albania, ku shohim që qytetarët për të bler ushqime në fakt kanë restriksi pasi nuk marrin dot leje. Pra, çfarë sjell kjo platformë qeverisë, a e dëmton edhe kjo turizmin duke shkuar qytetarët në plazh duke aplikuar në këtë platformë? Të flasim për hapa konkret, ku nuk kemi një strategji, është spekulative.
Dhe ky është problemi kryesor që i kam parashtruar dhe vazhdoj të parashtroj autoriteteve edhe sot përmes kësaj konference për shtyp. Në qoftë se nuk ke një strategji, atëherë qartësisht po improvizon. Na improvizimi është i kuptueshëm momentin e parë përballjes me emergjencën. Është i kuptueshëm javën e parë sa ta marrin veten institucionet. Po është i pakuptueshëm dhe i pafalshëm javën e 5 apo të 6 të emergjencës. Nuk të falet improvizimi. Kjo tregon që s'ke plan, që s'ke strategji. Dhe pastaj këpusim kodra pas bregut. Kam vënë në dispozicion të institucioneve, edhe zyrtarisht, pikpamjen tonë për hapat që duhen hedhur për të dalë nga kjo situatë. Dhe pres, por jo shumë gjatë, reflektim me njëhershëm dhe shpadhjen e një strategjie të qartë që të nisë me ndryshimin kryekput për qasjes me testimet, rritjen eksponencialit numrit testimeve, me gjurmimin e çdo burimi dhe të kontakteve të burimit, që do të na jap një paraqitje më të qartë dhe më të vërtetë situatës, në mbështetje shumë të madhe për shëndetësinë siç kemi sot, në matjen dhe menaxhimin e situatës në bazë të matjeve që na tregon nëse me të vërtetë pandemia po frenohet, se si mund të lirojmë dhe cilët sektor mund të lirojmë apo cilët zona gjeografike mund të lirojmë në ekonomi. Dhe në qoftë se pandemia po përparon çfarë masash duhet marrim për ta frenuar. Dhe së fundmi, por më e rëndësishmja, tranzicionin që në bazë të këtyre dhënave duhet bëjmë nga situata karantinës për njerëzit dhe situata karantinës ekonomike drejt hapjes së kësaj karantine dhe drejt rihapjes së ekonomisë. Sepse siç e thash, nuk mund të mbash njerëzit në shtëpi pa fund, pa pasur një plan. Prandaj duhet një plan. Dhe asgjë s'mund ta zëvendësoj planin. As duke folur në hava për si shkohet në plazh apo si nuk shkohet në plazh, as duke ndryshuar diskutimin dhe duke prezantuar masat të tjera represive, ndryshime në kodin penal, duhet urgjentisht, sot, të kemi një plan, një strategji dhe transparencë para qytetarëve. Ky është plani. Këto hapa do të hedhim. 1, 2, 3. Në qoftë se këto hapa kanë këtë rezultat, atëherë presin që brenda kësaj date, qytetarët kanë këto përfitime, sa i përket daljes nga shtëpia, sa i përket hapjes ekonomisë. Po askush s'mund spekuloj për to. Sepse spekulimi këtë rast, realisht do të na kushtoj jetë, shëndet dhe ekonomi. Zoti Basha, Anita Kardesha, Regioni Shqiptar. Ju thoni se është e pamundur që njerëzit të mbahen në shtëpi pa ka një plan. Por mos do të thotë kryeministri ka pikërisht një plan për ta shfryzuar politikisht këtë situatë dhe për të shfangur çdo lloj revolte ose shqetësimi qytetar, madje edhe aksionin e opozitës së Ramaris. Dhe ndërko mandati mbaron, zoti Basha. Sa kohë që jemi në situatë pandemie, sa kohë që jeta, shëndeti dhe mirëqenia e qytetarëve janë të kërcënuar, unë do të vazhdoj të mbetem zotimit tim që mos të përfshihem në çështje të një natyre të tillë, siç është kjo, që është një çështje një diskutimi të pastë politik. Sigurisht që nuk ju ndaloj ju apo kudo tjetër ta bëj këtë. Zoti Basha, mund të një pyetje shkurtër në lidhje me ekonominë? Ju keni propozuar deri më tani kryesisht keni propozuar masa që shkojnë për biznesin e vogël, por dhe për qytetarët të cilët kanë humbur vendet e punës apo një pjesë të tyre janë në karantinë. Ka Partia Demokratike një plan të dytë i cili shtrihet sa i përket sektorit bujqësisë, turizmit apo edhe sektor të tjerë të cilët preken ndjeshëm nga kjo situatë? Pa diskutim. Gjatë orëve të fundit disa prej sugjerimet për këtë çështje i kemi bërë dhe publike. Edhe desha t'i ndaj shkurtimisht me ju disa prej tyre. Në vimësi, kemi kërkuar... Më dëgjoni? Po. Kemi kërkuar që qeveria të përgatis dhe të prezentoj planin strategjik të veprimit për mbështetjen financiare të ekonomisë, në të gjithë sektorët e ekonomisë, natyrisht si pas skenarve të zhvillimit të pandemisë dhe pasojave që pandemia ka. Vetë qeveria ka folur për plan A, B, C, po përveç gërmave nuk dim asgjë tjetër. Së dyti kemi kërkuar rishikimin e buxhetit dhe transparencën për çdo investim kapital, ndërkohë që garantojmë akoma mirëmbajtjen dhe investimet kritike për sektorët strategjik. Së treti kemi kërkuar zbatimin dhe përfundimin e paketës parë ekonomike, e cila është evonuar në zbatim, ju a thashtë dhe pak më herët.
dhe kjo duhet bërë në mënyrë transparente me shifra zyrtare të zbatimit paketës, sa dhe kur e kanë përfituar. Së katërti, qeveria duhet heq të gjitha procedurat burokratike për shqyrtimin e kërkesave për asistencë, ato grykat e shisheve, ku i kërkohet një gjë, pastaj një gjë tjetër, për të shkurajuar përfitimin e asistencës financiare që i garantohet me ligj, i garantohet me vendim Këshillit të Ministrave, që zbaton ligjin, i garantohet pra në letër, por nuk i garantohet në praktik. Mira e mira qytetarë nuk arrin të marrin dot parat të cilat qeveria ka ndarë, aq sa ka ndarë, aq sa që janë, pamjaftueshme po aq sa janë, sepse ka burokraci të cilat i ndalojnë të marrin të përfitime. Kemi kërkuar po kështu shlyerjen pavonesa të gjithë kërkesave për rimbursimin e TVSH-s. Shikoni, ka një parim që në situatë tillë duhet të, me siguri e keni dëgjuar shprehjen, të injektosh likuiditet. Do të thotë, të injektosh para. Për fat keq, po i kërkohet të injektoj para një qeveri që ka thithur para. Sepse ata që ndjekin ekonominë mes jush apo mes qytetarëve e dinë fare mirë se sot detyrimet e shtetit ndaj biznesit në formën e detyrimeve të papaguara kontraktuale apo të mungesës së rimbursimit, mos rimbursimit të TVSH-s, detyrimeve të prapambetura të rimbursimit të TVSH-s janë më të larta se sa zallamahia që kanë ngritur para 7 vitesh në vitin 2013. Tani, pra kemi një qeveri e cila ka thithur likuiditet. Ku në fakt, dhe kjo ka ndodhur para krizës, ku në fakt çdo qeveri sot po injekton likuiditet, po injekton para në ekonomi dhe tek shtresat nevojë. Dhe besoj të gjithë keni para të hartën e publikuar nga institucionet ndërkombëtare financiare që Shqipëria është vendi me paketën më të ulët ekonomike dhe sociale në Europë. Sot na u tha e kundërta, sot tha jemi vendi me paketën më të lartë, s'është e vërtetë. Nuk është e vërtetë. Ose është një gënjeshtër, ose njësoj e pafaqshme, kemi të bëjmë me një kryeministër thellësisht pa informuar. E vërteta është që Shqipëria ka paketën më të ulët, e ka edhe më të ulët si sa Kosova. Edhe si shifër absolute, edhe si përqindje të buxhetit apo përqindje të prodhimit brendshëm bruto të vendit. Dhe efektet e kësaj, që mos kthehet në lojë numrash, i ndjejnë qytetarët sot, sepse shqiptarët janë sot njerëzit më të pambështetur, duke filluar me ata që kanë nevojë e duke vazhduar me biznesin që është në pasiguri totale. Sa e përket çështjes së produktit bujqësor dhe blektoral. Këtu ne kemi një propozim i cili parashikon në radh të parë një sjellje krejt të ndryshme sa i përket garantimit që i gjithë produkti bujqësor dhe blektoral i fermerëve shqiptar të jetë në treg. Ky është momenti, këtë po bëjnë dhe vende tjera, që produkti i fermerëve shqiptar të jetë i gjithë në treg, jo në kanal. Gjithçka pra të orientohet drejt produktit vendas. Dhe njëkohësisht duhet shikohet me përparësi që edhe sa i përket rimbursimeve, edhe sa i përket mbështetjes që po përfitojnë bizneset tjera të vogla, fermerin shqiptar që përbën gjysmën, pothuajse gjysmën e ekonomisë shqiptare, të mos diskriminohet siç ka ndodhur deri tani. Zoti Basha, nuk e di nëse më dëgjoni. Ju dëgjoj. Aldo Saliani nga Euronews Albania. Për të rikthyer pak pyetjes me të cilën kolegja Jovdiz Mitro e nisi këtë konferencë, ndryshimet e sotme në kodin penal. Për këto ndryshime nuk është ndjekur rruga ligjore, pra këto ndryshime janë miratuar me procedurë të përshpejtuar dhe jo siç e kërkon kushtetuta. Sipas kushtetutës, ndryshimet në kodin penal nuk mund të bëhen me procedurë të përshpejtuar. Ju thatë që nuk jeni dakord me disa nga këto ndryshime. Por a do të ndjekë Partia Demokratike një rrugë ligjore për t'i kundërshtuar këto ndryshime të bëra sot? Nuk ka rrugë ligjore, Renato. Shteti ka qenë kolaps kushtetues para se të fillonte kriza e pandemisë. Kushdo që pretendon që jemi situatë ligjore dhe kushtetuese, gënjen ose është i paditur. Vendi është pa gjykatë kushtetuese, vendi është me një parlament ilegjitim. Tani që kemi dhe një tërheqje të paralajmëruar nga Gjermania, nga kundër akuza e kryeministit për gazetën Bild, dimë edhe shkaqet pse kemi ardhur këtu, por ky diskutim nuk i takon ditës sotme, i takon kur të ketë përfunduar kjo situatë emergjence. Ndërsa sa i përket masave të propozuara, po ju them edhe një herë, është fare thjesht.
Në qoftë se kjo shikohet si një luftë kundër njerëzve, atëherë jemi në një situatë me të vërtet kritike dhe të pafalshme. Prandaj thirrja ime është që qeveria të heqë menjëherë dorë spari nga mungesa e planit dhe strategjisë dhe e dyta të luftojë virusin dhe jo njerëzit. Problemi është virusi dhe pasojat që sjell virusi dhe jo njerëzit. Dhe kjo duhet reflektohet në çdo përqasje, duke përfshirë edhe përqasjet që ndiqen sa i përket masave shtrënguese, qofshin këto ndryshime ligjore apo çfarëdo ndryshimi tjetër. Po. Mersi Qerma nga Shiak Televizion. Unë doja të mbetesha pak tek masat ndëshkuese. Këshilli i Evropës në një udhëzim të tij drejtuar shteteve anëtare ju ka kërkuar që vleshmërinë e vendimarrjes së takon masave ndëshkuese t'ia kaloj fillimisht gjykatës kushtetuese. Ju e përmendët edhe pak më parë që nuk kemi një të tillë, por çfarë duhet bëjnë shqiptarët në këtë raste? Sepse do të ketë pastaj një dyndje në Bruksel, pra në Gjonodën. Jemi në situatë emergjence. Njerëzit në tërsi kanë respektuar rregullat e karantinimit, të izolimit dhe të distancimit social. Janë përmbajtur me sakrificat mëdha masave shtrënguese. Tani është momenti që gjithë vëmendja dhe fokusi i qeverisë të jetë tek së pari hartimi një plani daljes nga kriza, për cilin siç u thash, kemi dhënë dhe sugjerimet tona konkrete, dhe së dyti ndihma për dy sektorët kryesor, për dy frontet kryesore të kësaj betaje, siç e kam thënë tash një muaj, sepse nuk mund të ignorohet asnjëri, as tjetri front. Fronti i parë është ai i shëndetësisë, i shëndetit, i mbrojtjes nga pandemia, i mbrojtjes personelit shëndetësor, i testimeve, dhe fronti i dytë është fronti social ekonomik, i mbështetjes së njerëzve nevojë dhe i faktorëve ekonomik, që nga të vetëpunësuarit dhe biznesi vogël tek fermerët dhe biznesi i madh. Këtu duhet të jetë përqendruar gjithë vëmendja dhe gjithë fokusi i qeverisë, këtu duhet të jenë përqendruar të gjitha burimet e qeverisë. Të tjerat pastaj janë me pak vlerë apo janë krejtësisht në drejtim të kundërt, siç ishte propozimi Qesharak për të përjashtuar nga TVSH-ja pronarët apo blerësit e jahteve luksoze, që mendoj se është tregusi më cinik i kaosit dhe kolapsit total në një situatë tillë. Si mund të mendosh një situatë tillë të heqësh TVSH-n e jahteve, të çosh në parlament aktin për heqjen e TVSH-s së jahteve luksoze, kur ke qindra, mijëra, dhjetra mijëra familje me voglush, me të moshuar, të cilët sot kanë shteruar çdo mundësi financiare, kanë shteruar edhe listat e ushqimeve, kanë shteruar edhe aftësinë e tyre për të marrë borxh tek të afërmit apo komshit. Kjo është situata ku ndodhemi sot. Nëse ju do të ishit në përfshirje në këtë kohë pandemie, cili model do të zgjidhni ju? Duke referuar vendeve perëndimore apo në një vend në Evropë, a keni një model që ju do ta mbishni nëse do të ishit në pushtet, nëse do të kryesoni vendin në këtë kohë pandemie? Siç ja bëra me të ditur edhe dje kryeministit. Si kryeministri do merrja tre vendime të menjëhershme. Do të anulloja me pushtetet që mjep emergjenca civile të 10 apo 12 kontratat koncesionare që i kushtojnë Shqipërisë 2 miliard euro. 2 miliard euro. 120 milion euro vetëm këtë vit. Po kështu do të shkurtoja të paktën 140 milion euro nga buxheti aktual në investime kapitale dhe shpenzime operacionale. Do të liroja menjëherë 260 milion euro dhe do të ndërtoja një paketë e cila do të kishte dy elementë kryesorë: mbështetje për shëndetësinë dhe rritje të testimeve me të paktën 10.000 testime në javë, analizimin e këtyre dhënave dhe mbas këtyre marrjen e masave të mëtejshme, dhe pjesën tjetër, mbështetje për çdo familje nevojë, për çdo individ pamundur dhe për gjitha bizneset. Ishte Komiteti i Partisë Demokratike ka publikuar pak më parë një status në cilin deklaron se Ministria e Shëndetësisë, pavarësisht se ka konfirmuar një numër më të lartë të pacientëve të konfirmuar me COVID-19, por gjatë ditës sotme ka publikuar vetëm 12 raste. A keni ju dijeni se një proces si tillë po ndodh në disa qarqe të vendit, pra ka më shumë të infektuar me COVID dhe në mënyrë të vazhdueshme mbiren persona të konfirmuar? Në qoftë se i referoni deklaratave të përfaqësuesve të mazhorancës, përfshir ish ministrat e Shëndetësisë, do të shikoni se edhe ata vetë tashmë janë të vetëdijshëm dhe e pranojnë se shifrat zyrtare
janë vetëm një pjesë e vogël e shifrave reale të infeksionit. Ndërsa për të kthyer pyetjes që bëhet pak më përpara, sipas një informacioni që sapo më ka ardhur, që mbetet për të konfirmuar, deri në datën nga data 12 mars, nga data 12 mars deri tani, sipas burimeve zyrtare, por të pashpadhura, sepse jemi në kushtet e mungesës transparencës, raportohen 54.917 punonjës të larguar nga puna. Zoti Basha, në qoftë se mundem një pyetje që ka të bëjë me disa nga disa akuza që ish deputet të Partisë Demokratike apo edhe ish apo kryetar të DEG-ve, kam bërë këto ditë në lidhje me selektivitet në ndarjen e ndihmave. Kjo është një akuzë shumë më rëndë në kohën në cilën jemi, zoti Basha. A keni ndicje pra të vërteta, keni të vërtetuar këto akuza? Asnjë akuzë nuk bëhet nga Partia Demokratike. Ne kemi për detyrë të japim zë njerëzve të harruar dhe të braktisur nga qeveria. Kjo është detyra opozitës dhe nuk bëhet më e vogël, bëhet më e madhe situata emergjence. Dhe sa herë që kemi patur fakte, i kemi bërë këto fakte publike. Dhe shumë prej këtyre fakteve janë bërë publike me zë dhe me figurë dhe përbëjnë vetëm një pjesë të fakteve që janë bërë publike edhe nga ju si media, me zë dhe me figurë. Aty ku nuk kemi patur fakte por dyshime, kemi shtruar pyetje, të cilat për fat keq nuk kanë marrë përgjigje, por sulme politike. Thirrja që i kanë bërë qeverisë dhe që e përsëris sot është heqë dorë nga sulmet kundër opozitës, të heqë dorë nga propaganda dhe sulmet politike ndaj çdo zëri që kërkon të kontriboj përmes transparencës dhe të fokusoj gjithë energjinë për të zgjidhur problemet dhe jo për të fshehur problemet apo për të sulmuar ata që i ngrenë këto probleme. Zoti Basha, edhe një pyetje të fundit. Ju thatë se Partia Demokratike në fakt ka disa propozime, një plan konkret sa i përket sektorit të bujqësisë, po për sektorin e turizmit që sjell jo pak të ardhurën në buxhetin e shtetit. A ka Partia Demokratike një plan konkret se si mund të rimëkëmbet ky sektor që krahas në fakt edhe dy tërmeteve dhe atij tragjik të 26 nëntorit rezulton të jetë edhe më i prekurit? Kur flasim për plane, bëjmë fjalë për plane emergjence, për t'ju ardhur në ndihmë. Planet e rimëkëmbjes janë diçka tjetër, Yildiz. Nuk mund të Yildiz, ju e bëtë pyetjen apo jo? Po. Nuk mund të pretendojmë sot që të kemi një plan të plotë rimëkëmbje, sepse jemi akoma në mes të krizës. Shpresojmë që të jemi në mes të krizës apo më pak. Po s'mund ta themi, se siç e thash, kemi mbetur ndër vendet që jemi me sy të mbyllur për shkak të numrit të ulët testimeve që nuk na tregojnë të vërtetën. Prandaj planet tona janë plane emergjence për t'u ardhur në ndihmë dhe për të mos i lënë të fundosen asnjë nga faktorët ekonomik. Natyrisht, faktori i ekonomik i turizmit ka qenë pjesë e propozimit që në paketën që ne kemi propozuar me 11 mars. Në këtë paketë dytë pretendohet se 10.000 punonjës të turizmit do të mbështeten. Paketa dytë duhet spari të formalizohet, pra të hynë fuqi. Së dyti të zbatohet, sepse siç e thash, e para nuk është zbatuar akoma. Dhe së treti, mirë do të ishte që këto paketa të përballojnë të gjithë nevojat, dhe jo një pjesë nevojave, dhe për këtë kërkohet që biznesi të dëgjohet, që qeveria të ulet me biznesin. E kam bërë në mënyrë të përsëritur këtë thirrje, e kam bërë dhe dje, e bëj dhe sot. Sepse për shembull sektori i turizmit pretendon që nuk janë 10.000 punonjës. Pretendimet janë që janë diku midis 70 dhe 100.000 punonjës. Prandaj është e domosdoshme që të kemi transparencë, të kemi një plan dhe jo vendime sporadike. Çfarë themi mëngjes, e ndryshojmë drekë, e ndryshojmë prapë në darkë, pastaj nuk e zbardhim për 3 ditë, pastaj e zbardhim dhe nuk e zbatojmë. Dhe plani nis me një tablo të qartë të fush betejes, me që kemi të zgjedhur terminologjinë e luftës. Të një fush beteje të cilën e shohim jo me syze roz, natyrisht as me syze të zeza, por me realizëm dhe në bazë të realizmit ndërtojmë një strategji për dalje nga kjo situatë, e cila mungon dhe sot. Ju falenderoj për këtë mundësi dhe dua ta përfundoj këtë komunikim me median dhe me qytetarët përmes medias, duke shprehur vlerësimin tim për gjithë ju dhe duke kërkuar edhe një herë që pjesë e vëmendjes dhe mbështetjes për sektorët e rrezikuara dhe të goditur nga kjo krizë të jetë edhe media, në veçanti reporterët e terrenit, gazetarët, operatorët, të cilët janë
edhe përqjesit e transparentës dhe fjallës lirë. Ju falenderoj, ju uroj ju dhe gjithë bashkëtarve për mes jush, një mbrëmje sa më të paqtë, e miru pafshëm së shpejti.